E kur jemi tek sporti, pa diskutim pjesën e fundit do të diskutojmë pikërisht për fitoren historike të Kosovës në Slovaki, por fillimisht më lejoni të bëj një falënderim shumë të veçantë për Ujë Rrugove, i cili është edhe sponsor general i këtij emisioni. Ujë Rrugove e gjeni në të gjitha marketet, por tashmë e gjeni edhe me 3 produkte të reja. Bëhet fjalë për qumësht Rrugove, jogurt Rrugove dhe ajran Rrugove, që pashtu i gjeni në të gjitha marketet kudo në vendin tonë. Ndrec Gjonaj me mua në studio. Përshëndetje, Ndrec. Përshëndetje, Gjeni, gjithmonë kënaqësi. E kisha kamën e hajrit. Po, gjithçka. Diskutimi që e bëm dje, fitore, kush ja qëlloj? Të gjithë. Të gjithë gapa. Të gjithë parashikuam, por nuk e parashikuam që do të shkonte kështu në një rezultat. Ishin shumë gola. Po, 3-4. Nuk parashikuam ka shumë gola. Ka shumë gola, nuk parashikuam do të thotë 7 gola në një ndeshje, por gjithsesi në atë ndeshje, jo vetëm në ndeshje, por të Shqipërisë, ishin 2 ndeshje të njëjtën kohë, ishin shumë emocione, spektakël, adrenalin, shënonte Kosova, barazonte, kalonte Slovakia në përsi, shënonte Shqipënia në anën tjetër, barazonte Polonia, shënonte Kosova, por në pjesën e parë, natyrisht, fitonte Shqipëria në takimin ndaj Polonisë, kënej Kosova humbiste. Pastaj në pjesën e dytë ndodhi kundërta Kosova fitoi dhe Shqipënia humbi, por gjithsesi natyrisht për Kosovën mbrëm u shënua një nga historitë më të rëndësishme që pas pranimit në UEFA dhe në FIFA në vitin 2016, pra janë bërë fix 10 vite, në muajin maj bën 10 vite që kur Kosova pranua dhe natyrisht tashmë është vetëm 90 minuta larg një nga historitë ndoshta më të rëndësishme, sepse sporti është industria shumë e madhe që natyrisht një kualifikim në kampionatin botror do thoshte shumë, jo vetëm për sportin, për futbollin, por në tërësi për shtetin, për Republikën e Kosovës, sepse ne do të luajmë në ndeshjen e dytë ndaj SBA-ve, një nga shtetet që çliroi Kosovën në vitet e luftës, dhe po ashtu mos harrojmë që është muaji mars, kur është epopeja e UÇK-s, bombardimet e NATO-s kur filluan, dhe kjo po shënon një tjetër histori për Kosovën pikërisht në muajin mars, ku Kosova të martën në stadiumin Fadil Vokri mund të bëjë një nga histori që natyrisht vetëm se mediat, nëse shohim tashme mediat të ndërkombëtare dhe Guardian, BBC kanë filluar të shkruajnë që nga orët e para të mëngjesit për Kosovën, të cilët natyrisht nëse lexoj mediat në Angli që nga orët e para të mëngjesit kanë shkruar, thash edhe një herë, sepse e dim që edhe Anglia kontriboi shumë mjaft për këtë shtet dhe tashmë e shohin Kosovën si një nga ekipet që po përparon jo vetëm në sport, por në tërësi, dhe tashmë shkrimet që po i bën Kosovës në këtë ditë pra të rëndësishme për futbollin dhe për shtetin tonë janë shumë të rëndësishme edhe për në aspekt politik, dhe për këtë natyrisht kjo bë fal djemve tanë që mbrëm natyrisht të dhëruan spektakël dhe emocione. Ne natyrisht të gjithë jemi të fitoj Kosova, por kemi pasur ato rezervat tona se Slovakia janë një kombëtar me përvojë, por që tashmë është e mirë që Slovakia nuk e njeh shtetin e Kosovës, por e një fitoren nga Kosova. E një fitoren që ja humbjen e fakt që ja bëri Kosova, dhe natyrisht që tashmë ata do ta njohin edhe më mirë. Kur jemi tek Turqia, ditën e martë, nëse shohim në Google në 24 orët e fundit, Kosova është me klikuar në Google në Turqi, pra në 24 orët e fundit, me qenë se tashme do të luajmë në ndeshje, po them, një nga ngjarjet më të rëndësishme që ka pas shteti i Kosovës, jo vetëm futbollit, jemi të qartë, por shteti i Kosovës, sepse një kualifikim në botëror do të thotë 15 milion euro për Federatën e Futbollit e Kosovës, imazhi që do të vijë, pastaj është përcaktuar që ne jemi në një grup me Amerikën, dhe kjo në shtetin organizator nga Amerika, ku në vitet e luftës kontriboi shumë për këtë shtet, duke shliruar tashmë do të luajmë kundër tyre. Kjo do të ishte edhe një tjetër imazh i mirë për shtetin e Kosovës, dhe padyshim që tashmë duhet të qëndrojmë me këmbën e tokë, të presim që delimosha tonë ditën e martë na bëjnë krenar. Në anën tjetër, po. Po, Ndrec, kishte shumë pra lavdata për faqësimin e Kosovës, lojën që u zhvillua, komentet ishin gjithmonë me asa kam arritur të shoh shumë pozitive, u lavdrua shumë performanca e futbollistëve në këtë ndeshje, si ke parti.
Po, natyrisht, Dardanet që nga minutët e para u pa që hynë në fush me vullnet për ta fituar këtë ndeshje, me qenë se pesuan 2 gola që nuk duhet i pesoni, por në këto ndeshje rëndësi ka që Kosova tashmë është në finalen e play-offit dhe ka shkruar historinë, por në fakt duhet të jemi edhe të qartë, sepse edhe sot kryetari i Federatës Ademi, por edhe të gjithë tifozët dhe kolegët gazetarë që kanë qenë në Bratislav, kanë në një farë mënyrë janë pritur shumë mirë nga qytetarët e Slovak, janë pritur mirë në stadium ku nuk ka pasur banderola kundër Kosovës, janë respektuar në maksimum shqiptarët që kanë qenë prezent, jo vetëm në stadium, por edhe jashtë stadiumit. Kolegët tanë na treguan edhe në brenda në emision, sepse janë pritur në mënyrë fantastike, pa ndonjë, si të themi, kacafytja diçka tjetër, pra as nuk ka pasur incidente dhe gjithçka ka kaluar në mënyrë perfekte. Ndres, do të kemi një paraqitje të drejtë për drejtë, do të lidhemi me Geti Qarqanin, të cilin e përshëndes. Përshëndetje i nderuar. Përshëndetje juve dhe shikuese, natyrisht edhe Ndresës, që ndron moderatoret, po si për është në fokusin e dur për Kosovë. Kjo është e brenda shakas. Si e pritet fitoren e Kosovës, si e pe 2 ndeshjet mbrëm? E mira do ishte ndryshe, po tashmë Kosova është të kthyer në lokacionin e shqiptarisë. Uroj shumë që të martën Prishtina të digjet, në kuptimin e mirë të fjalës, të digjet nga gëzimi i tifozëve atje, dhe pse përballë është një skuadër jo shumë e fortë, por shumë e fortë, por është gjithçka për të luajtur. Nuk ndodhi kështu në krahun tjetër me Shqipërinë. Tashmë sytë e gjithë shqiptarëve në këtë globit janë të fokusuar te kombëtarja Dardanet e Kosova, që ka bërë një ndeshje spektakolare dje. Edhe për hir të faktit që edhe duke patur dhe arbitrin mbi supe, sepse ishte një penallti që vetëm arbitri e di pse nuk e dha, po kjo është histori tjetër, le të gëzohemi suksesit. A ishte një penallti nga ato të cilat nuk jepen dhe transmetohen që nuk du me ta dhënë si penallti. Sepse ishte dukshme, e pastër, por dhe ishte një moment delikat lojës. Po përsëri edhe për te asajt Kosova arriti të demonstrojë futboll. I kishim të 2 ekranet përballë, nisëm mirë këtej, nisëm keq në Slovaki, u kthyem keq këtej, përfundoi mirë në Slovaki. Ky është futbolli për hir të vërtetës. Uroj shumë, të paktën juve, ndoshta jo, po Ndrecës ka filluar stresi se nuk pushon telefoni, kam përshtypjen Ndrecë për t'ju kërkuar një bilet, se kjo është një histori që ndodh shpesh. Unë nuk do të kërkoj asnjë bilet, jam i kënaqur. Po është një stres më vete ky, sepse të gjithë duan të shkojnë në stadium, po stadiumi aq është. Por mbi të gjitha, asgjë nuk ka mbaruar, çdo gjë është e hapur. Turqia është një skuadër me, le të themi, me një smeralt në fush si Arda Güler, për të mos thënë edhe Kenan Yıldızin, por edhe tjerët, po ka edhe Kosova lojtarë të cilët jo rastësisht kanë ardhur deri këtu dhe nuk ka asnjë arsye pse Kosova mos ta mposhti edhe Turqinë, edhe atë Turqi që është realisht e fortë. Sepse një ndeshje është 90 minuta është, publiku është aty, e ritheksoj. Dua shumë që Prishtina të digjet ditën e martë. Natyrisht të digjet nga plakët e entuziazmit, nga, le të themi, fishekzjarët e një fitore të mundshme, dhe të paktën të kemi përsëri shqiptari në Shtetet e Bashkuara kur të jetë botërori. Urojmë të ndodhë një gjë e tillë, të kemi një fitore të radhës nga ana e Kosovës, po për stadiumin nuk di se t'ja bëjmë. Po, ka drejt Gerti, sepse ka interesim të jashtëzakonshëm edhe nga shqiptarët e Shqipërisë për ta parë Kosovën, dhe natyrisht që edhe nga shqiptarët e Maqedonisë ka që nga mbrëm që kanë filluar të shënojnë për një bilet, por natyrisht stadiumi Fadil Vokri është me i vogël si Air Albania dhe kërkesat janë shumë të mëdha, janë të jashtëzakonshëm për çka tashmë këto momente dhe Federata e Futbollit e Kosovës ka lëshuar një komunikat duke i kërkuar falje të gjithë shqiptarëve, gjithandej trojeve, sepse natyrisht stadiumi nuk e ka kapacitetin e madh dhe për të
marrë një bilet për këtë ndeshje, në fakt të jemi të qartë, para se më ditë kush do të luaj në finale, Federata ka dhënë 3 biletat për të shitur dhe të gjitha janë shitur për 45 minuta. Ndjenja e shqiptarëve ka qenë që Kosova po do të jetë në finalen e play-offit për Kupën e Botës, por që natyrisht ata që do të jenë në stadium do të jenë, por ne do të jemi edhe miliona shqiptarë nga Shqipëria, Maqedonia, Malizi, diaspora që do ta mbështesin Kosovën. Ne në momentet më të mira kemi qenë për krah Shqipërisë në triumfin e kampionatit, 2 evropianet që kanë qenë, por tashmë e shkoa që shqiptarët gjithë të ndej trojeve tona të jemi së bashku ditën e martë, sepse luajmë një nga finalet më historike dhe në këto momente Kosova ka nevojë më shumë për promovim në arenën ndërkombëtare, duke ditur edhe situatën politike dhe ndeshja e ditës së martë. Unë mund të them që po vazhdojnë që unë nuk kam bileta, do të jem këtu në studio në emisionin special që do ta dedikojmë kësaj ndeshje dhe i presim këtu shikuesit të vinë me ne, sepse ne nuk kemi bileta, ato janë shitur dhe nuk kam bileta për këtë ndeshje. Tregëzi është diçka që ndodh gjithandej botës. Kush ka lek me shumë Gjeni, fiton biletën. Një, po më thotë kom një bilet për Gjenin, moderatorën e Rreth Rrotës gratis. Pra, një bilet e fitove. Unë me bilet jam, e për juve çfarë do të ndodh nuk e di. Ta shpishenoj edhe një bilet për Gertin, a mundesh me na gjetë. Gerti, 2 ndeshje në njëkohësisht, si ja bët në fakt të ndanit vëmendjen në të dy ato dhe ishin emocione të ndryshme, sepse vazhdimisht sa avancon të njëra, kishte lajme të mira nga njëra, kishte lajme jo të mira nga tjetra. Në fund Kosova fiton, fatkesisht Shqipëria humbet, emocione shumë të përzira, si ishte në fakt edhe atmosfera në Shqipëri. Atmosfera me 2 ekrane. Me 2 ekrane, ta thash, na e bëri më të thjesht Kosova, edhe për faktin se nuk pushonin golat. Gol, okej, u komplikuan pak gjërat të Shqipëria. Natyrisht, edhe në i gje kena sharë kështu pa dashje, por në lejohet në ambjente sporti dhe ku adrenalina është shumë e lartë, por sharjet vogla kuptohet, jo është e përbatut, po gjithsesi Kosova konstatoi një skuadër me një karakter të lartë, me një trajner të guximshëm, edhe për hir të vërtetës është diskutuar shumë sot edhe në ambientet këtu në Tiranë, fakti që trajneri mori guximin dhe lanë stol 2 lojtarë si Zhegrova dhe Rashica, nuk është e pakët kjo për një trajner të lërë në stol kapacitetet e tilla për Kosovën, por në fakt e rëndësishme është të arrihet objektivi dhe u fitua ndeshja dhe fusha i dha të drejtë atij për zgjedhjen. Dhe në krahun tjetër kishte shumë kontestime në Shqipëri për le të themi zgjedhjen e trajnerit Silvinjo, po historia e trajnerëve kjo është në një mënyrë apo tjetër. Tashmë, siç e thash, vëmendja është e fokusuar në Prishtinë. Aty është e gjithë është potencuar shumë e marta, dua shumë qëndrohet në një ditë feste, por themi duhet të jemi të gjithë bashkë me këmbën tokë. Dëshira është shumë e madhe, por të kemi parasysh se kë kemi përballë, është Turqia, është një kombëtare me element dhe si ta them, mbushja me pritshmëri shumë të mëdha që përfundon më pas me një diçka, me një shgënjim, është shumë e trishtueshme. Çfarë dua të them? Dëshira është një gjë, dëshira është një zjarr për të shkuar në botror. Por në krahun tjetër duhet bërë kujdes sepse përballë është një kundërshtar akoma më i vështirë. Madje më falni, se dhe Rumania buri vështirësi. Silvinjo, a ishte ndeshja mbrëm e fundit për Shqipërinë e Silvinjos, a dihet akoma? Tani, si për herë kam përshtypjen dhe në Kosovë edhe këtu, sa herë ka një shkarje këmbe, një eliminim, fillon edhe vala e madhe e akuzave. Unë nuk di të them, unë nuk e besoj që t'jetë ndeshja e fundit e Silvinjos. Kontrata mbaron në fund korrikut, po deri atëre ka vetëm një ndeshje që është kjo me Ukrainën të martën në Valencia. Krejtësisht pa interes, por miqësore. Mund të ketë në një miqësore tjetër, por ata përfundon në korrik. Le të themi, pakënaqësia shumë e madhe e tifozëve kryesisht. Unë nuk e mendoj që të jetë ndeshja e fundit e Silvinjos, është kollaj do dasim një trajner.
Në fund të ditës zgjedhje teknike bëri Foda, zgjedhje teknike bën Silvinho, zgjedhje teknike do bëj Montella me Turqinë, Gattuso me Italinë, herë dalin djalë, herë dalin vajzë, herë qëllojnë mirë, herë qëllojnë keq. Ne i shpërdoruam rastet tona, Andres. Pastaj, a duhet luante Mehmeti, pse se futi Muçin më përpara, pse futi Bajramin. Kjo histori nuk mbaron kur me makina. To janë zgjedhje teknike. Unë mendoj që Shqipëria në drejtimin e Silvinhos, po të jemi në një logjik të ftohtë, ka shkuar në Europian, shkoi në play-offin e botrorit, ka bërë një Nations League të dobët dhe ka arritur jo pak, jemi koshien për hir të vërtetës. Nuk mund të kryqëzojmë një trajner sepse u humb një ndeshje mbrëm. Unë në fund të ditës patëm 2 rastet tona, nuk i konvertuam në gol. Dhe kaq ne jemi një skuadër e tillë që ka shumë. Gerti, faleminderit shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë, të përshëndes dhe të uroj gjithë mirat. Dhe për ta mbyllur, ju falenderoj edhe unë, shumë suksese të ardhën dhe me që Ndreca është i autorizuar me çdi unë, paktën që të mbuloj pajisjen me biletat të gjithë moderatorëve në Kosovë, besoj të arritur. Faleminderit, Gerti. Faleminderit edhe një herë, faleminderit Ndreca që je pjesë e emisionit të Rreth Rrotullt. Intereson te kamera numër 2 që ka Galdin Vagangjiu me kënd është ditën e martë, du me ditë. Kaldo? Turqina apo Kosovë? Me Kosovën. Vetëm Denis Popullsi është me Turqinë. E sigurt? I sigurt, sa po mora si informacion. Ndërkohë shikues, faleminderit shumë që ishit me emisionin Rreth Rrotullt. Ne jemi të hënën, vikend të këndshëm.